Miqtë publial, përshëndetje. Ju njohim me një fakt tepër interesant. Këto ushqime duhet i largoni urgjent nga frigoriferi juaj. A ndiheni sikur frigoriferi juaj po bëhet gjithnjëherë më i vogël? Kjo ndoshta për shkak sepse po vendosni gjëra të cilat nuk do ju duhen për të konsumuar. Shumë njerëz bëjnë gabim duke ngarkuar frigoriferin me të gjitha blerjet e tyre, por nuk e dinë se këtë mënyrë do të vrasin shijen e ushqimeve por dhe shëndetin e tyre. Në këtë video të PubliAlp, do të dëgjoni dhe shikoni disa ndër ushqimet të cilat nuk duhet i vendosni në frigoriferin tuaj. Produktet e pjekura. Produktet e pjekura në frigorifer kanë tendencën të prishen. I lini jashtë frigoriferit për t'i mbajtur më të freskëta. Patatet. Patatet nuk e përshin të ftohtin, sepse i kthen nisë shten në sheqerna dhe ju prishien. Domatet. Domatet bëhen më të qulta dhe të buta dhe shija e tyre natyrale shkatërohet. Qepët. Qepët humbasin shijen e tyre kur vendosen në frigorifer. Frutat me bërthamë si pjeshk, kumbulla e të tjera të këtij lloji ka nevojë për ajër dhe diell, ashtu sikur se bimët. Vendoseni aty ku i bie dielli në mënyrë që të piqen dhe të bëhen më të ëmbla dhe të lëngshme. Pjepri i plot. Pjepri i vendosur në frigorifer humbet antioksidantët e tyre, të cilët janë me përbërjen e tyre më të rëndësishëm. Mollët. Mbajeni mollët jashtë frigoriferit për t'i mbajtur ato të freskëta dhe të shishme. Hudhra. Hudhra humbet shijen e saj në frigorifer. Lëreni të gjithë frigoriferin tuaj të nuhas hudhrën. Në këtë mënyrë, ndoshta mund të ruaj disa ushqime të tjera, por hudhra nuk mund të konsumohet. Kafe e mbluar. Edhe pse është mirë që kokrat e kafes t'i mbani të ftohta, nuk duhet i vendosin në frigorifer, por në një vend të hije, sepse krijohet lagështi e kështu që ato mund të prishen dhe humbasin shijen e tyre. Preferoni një enë hermetike. Salcat e nxehta. I ftohti bën që salcat e nxehta të humbasin shijen e tyre. Gjithashtu ndryshon dhe vigozitetin e tyre duke e bërë më të vështirë daljen e tyre nga shishja. Mjalti. Mjalti umbësohet dhe ngurtësohet në frigorifer. Vendoseni në një dollap për ta mbajtur për një kohë më të gjatë. Erzat. I ftohti do të vrasë shijen e tyre dhe vlera e tyre reale nuk do të jetë e njëjtë. Vajrat. Vaji në frigorifer bëhet më i fortë dhe humbet butësinë e tij. Vetëm vaji i ardhës duhet të vendoset në frigorifer. Borziloku. Shumë njerëz e vendosin borziloku në frigorifer duke besuar se në këtë mënyrë ai do të ruaj shijen e tij. Në fakt, e kundërta është e vërtetë. I ftohti vret shijen. Për më shumë freski, mbajini borziloku në ujë dhe ndrojeni çdo 3 ditë. Tani e dini se si mund të organizoni frigoriferin tuaj dhe ushqimi ka për t'ju falendëruar.